Zjarret në vend, për kryesisht ai në ishullin e Sazanit, ka qenë kryefjala e ditëve të fundit. Ndërsa shqetësimi kryesor lidhet me kapacitetet që Shqipëria ka për ndërhyrjen nga ajri. Kreu i emergjencave civile, Haki Çako, ka deklaruar se Shqipëria nuk i ka kapacitetet e duhura, por zgjidhja është dhënë fal marrëveshjeve të bashkëpunimit me Greqinë dhe Kosovën. Normal që kapacitetet nuk janë ato që duhet të jenë, dhe po bëjmë përpjekje maksimale për të maksimalizuar, për të vënë në dispozicion, ose për të shtuar flotës tonë nga ajri edhe mjetet tjetër. Jemi në një partneritet të pa diskutueshëm. Edhe ne jemi bërë pjesë e mbështetjes apo dhe suportimit në momentet saktuara të nevojave që kanë pasur vendet tona partnerë dhe aq më tepër Kosova që është jo vend mik, por është vend vëlla. Në kuadër të krizës ekonomike të shkaktuar nga lufta në Ukrainë, kreu i emergjencave civile Haki Çako u shpreh se po merren masa me rezervat për të parandaluar kriza të mundshme në tregun e brendshëm. Tjera, por mund të them që natyrisht që emergjenca civile apo dhe agjencia kombëtare e civile, ministria e mbrojtjes dhe të gjitha strukturat në nivel kombëtar janë të përgatitura tashmë ashtu sikur se funksionojnë dhe në të gjithë botën për të qenë prezente dhe të gatshëm në çdo nevojë ekstreme. Nuk diskutohet çështja e gatishmërisë për të suportuar të mbështetur me ushqime, por edhe për ekuilibrat që duhet krijuar në tregun ekonomik. Deklarata Çako i bëri paranisjes një takimi për zhvillimin e strategjisë kombëtare të zvoglimit të riskut nga fatkeqësitë.